Kuvendi nuk votoi për zgjatjen e afatit të veprimtarisë së Komisionit të Reformës Zgjedhore, të cilit i përfundon afati më 23 gusht 2023-shit. Pas diskutimit mes majorancës dhe opozitës, u vendos që të mos miratohet zgjatja e afatit të Komisionit me bashkëkryetar Damian Gjiknurin dhe Enke Leda Libeajn dhe të bëhet një rivlerësim në konferencën e kryetarëve në shtator për të vendosur se si do të veprohet për përshpejtimin e reformës zgjedhore. Ne nuk mundet të lëm parlamentin që të mos ketë komisionin e reformës zgjedhore, kështu që e mirëpresim e kuptoj kërkesën e Zotit Bardhi. Në shtator, ata mundet vinë me të njëjtin konsensus që kanë mes grupeve tyre dhe ta diskutojnë në komisionin e reformës zgjedhore. Zoti Gogu, për turpin tuaj dhe tonin, parlamenti ka qenë pa komision të reformës zgjedhore. Në emër të opozitës, po tërhiqemi nga kërkesa që kemi bërë. Do të miratoni pa konsensusin tonë. Doni të krijoni një komision vetëm me majorancën. Vazhdojeni, bëjeni. Doni ta hedhni në reformën zgjedhore. Dakord, vazhdojeni. Për kreun e grupit të Partisë Demokratike, në shtator do të duhet të shihet një mundësi tjetër për ta bërë komisionin të efektshëm. Unë po them, do mblidhet konferenca kryetarëve në shtator, në nisjet sesionit të ri, në ndrejtimin tuaj zonja kryetare, gjej mënyrën si e çojmë përpara reformën zgjedhore. Nëse pastaj doni ta mbani reformën zgjedhore të bllokuar, vazhdojeni, miratojeni në mënyrë të njëanshme, ecni përpara. Komisioni nuk mund të ripeng i mosmarrëveshjeve që janë brenda opozitës. Mund të vini në shtator, të shkarkoni një kryetar, të vendosni një tjetër, nuk përcakton manxheranca se kush do të jetë përfaqësuesi juaj në komision të reformës zgjedhore, por një gjë është e sigurt. Ne nuk duam që ta ndërpresim komisioni pasi do të kthehemi tek pika zero. Bëhet fjalë për tërheqje, bëhet fjalë për ta çuar përpara reformën zgjedhore. Unë e kuptoj që qëllimi i Zotit Gjiknuri është për ta bllokuar reformën zgjedhore, është penguar puna, ka nevojë për të gjetur një mënyrë se si shkon përpara. Pra ku nuk ka seancë edhe ndërpritet sesioni nga sesioni, pezullohet afati dhe ka afat deri në 23 shtator. Në shtator ne kemi mundësi të vendosim se çfarë do bëjmë me zgjatje apo se si do shkojë përpara puna. Kaq është e thjeshtë. Ti qëndrojmë ti deklarimi publik, se në fund fundit pastaj kjo do të thotë në vullnet parlamentar, komisioni do të quhet funksional deri në shtator dhe pastaj komisioni në fillim shtator le të shtyjë mandatin. Në fund të muajit gusht ose bëhet udhir pritet të zbardhë raportin me gjetjet dhe rekomandimet për zgjedhjet vendore të 14 majit, ku vendi do të ketë të paktën 2 javë kohë në shtator për të mbledhur komisionin parlamentar për reformën zgjedhore dhe kërkojnë shtyrjen me 6 muaj të tjerë për herë të dytë. Dy sesionet e para 6 mujore nuk prodhuan asgjë, ndërsa së fundmi një grup partisht të vogla opozitare, të drejtuar nga Nisma Thurje, kërkojnë ndryshime të sistemit zgjedhor në vend.